nuk vëjtë. Hajde haqji. Ashtëreja e haqji Sheremet Avdijut nga Gjermonia. Allah është përblevë të haqji, që faqe bardë. Mashallah, salamu alaikum. Mirë se keni ardhë, Allah është përblevë, salamu alaikum. Hajde urnani. Cila është ajo? Qëra që kjo e mundë? Kjo është, hajde nërmirë të jetë që tu hajde ofrë meje, që të rej haqji, edhe kjo e qëta. Bismillahirrahmanirrahim, të ndëruar vëllazër, edhe njëherë të gjithëve ju përshëndes me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Sot në xhamin ton me datën 08/08/2014, pra dhe njëherë, me datën 08/08/2014, ditë e gjumat, dita më e madhe e javës tonë, kemi nderin dhe kemi respektin e veçantë që motra ju në tash e ardhshmja, pra Gjermanka, e cila është martu për djalin e haqje Sheremet Avdiju nga Mikushnica, që jetoj me banim këtu në Shqipëll, në martu që 18 vjetë, kanë po traditën tonë shqiptare, kanë po adetet tona, zakonet tona, imamin tonë të kumbit shqiptar, si besimtar musliman, dhe ka shprej vullnetin dhe dëshiren, që edhe kja t'i bashkan gjitet komunitetit Muhammedit Alehi Salatu Selam, t'jetë pjestar e umetit Muhammedit Alehi Selam, me vullnetin e saj, me dëshiren e saj, dhe me të gjithë ato vullnetet dhe ambicet e larta, ta shprej shahadetin publikisht dhe prej sotit t'jetë motra jun muslimone, e cila deri dje kam bojt emnin Sara, por unë i thash edhe haqjis se emni Sara është edhe me islam, s'ka nevoj me ndru fare, edhe kështu që Sara do t'jetë prap pra pjestare e komunitetit islam. Unë e kësha bo me bo një pytje sa me për shoqen tane, për grun tane, Sarën, fillimisht Sara e pranën islamin me vullnet, apo te ke imponua, apo te ja ke propozua, apo vullnet i saj këtë e ka deklaru. Ja, vullnet i saj ka deklaru edhe ka... A ka mundësina me pyt direkt? Sara e pranën islamin me dëshirë dhe me vullnet? Për që utas islam anim? Pu. Mashallah. Pu, ha? E në dëgjut? E Allah akbar, alhamdulillah. Mirë, tash une thëmë shahadetin kjo pas meje. Sara, thuj, eshhedu. Eshhedu. En la ilahe. En la ilahe. Illa Allah. Illa Allah. Wa eshhedu. Wa eshhedu. Enne. Enne. Muhammeden. Muhammeden. Abduhu. Abduhu. Dhe rasuluhu. Dhe rasuluhu. Allahu Akbar, prej sotit, kjo është motre jona, Allahu këta është blef. Randaj, këtë e në emocione, tepër të më dhaja, ja rabbi, Allahu i dhash, jetë të gjatë me burin e vetë, dhe Allahu Gjelle Gjelaluhu është për bleft. Ja mund soft, Allahu i madhnum, që edhe prindrit e saj, edhe vlezrit e saj, që nuk janë musliman, edhe atyre nuri Zotit, drita Zotit, me ndriqu zemrat dhe shpirtat e tyre. Qoftë e bekume, fmit e tyne, qofshin të bekume, na kanë dëru, imani na kanë fresku, si kur se shiu që pa e freskan tokën tonë. Zotit e rujt, qofa që bardë, sa me ki obligim dyfesht ndaj kësaj rëbëneshet Zotit, sparit kanë dëru ty, pasta e ka ndëru babën tënë, ka ndëru ljosë të tua, ka ndëru kombin shqiptarë, ka ndëru kejta dhe unë tënë. Pra ndaj, Allahu ty që përbleft, e shijet qartazi se sielja e mirë, rahmonia dhe mshira që duhet të ketë burin dhe i gruzë. Edhe pësë është e besimi tjetër, ndikon që Sara ta prane islamin me dëshirë dhe me vullnetin e saj. Qoftë e bekume, Allah ju shpërbleft e kalufshit mirë. Ta shmoni me do. Allah shpërbleft. Allah është të levt, Allah i në rovë, moj haqqis. Një tekbiru. Po, një tekbiru është. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Wallahu Ekber, Allahu Ekber, Ve lillahi elham, Allahu Ekber,
أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله